gjymert të t'japsh, kur ke lek me dhe në tjerëve, kash. Të bësh një ndërë edhe njëri gjymert për herë. I t'il, është e problemi gjymert t'lejkut. Përdoret, përdoret, edhe kur pini kafe me tjetërin, që pi kafe, edhe pagu njëre e dy obres a gjymert në shkyt. Kur i bëni njëre e dytën a gjymert. Kja... Për shëndetje të nderuar shikues të emisionit 410, në kuadër të rubrikës Shul Shqip, kësaj radhe kemi vendosur që shohim se sa e njohin qytetarët e qytetit të Kuksit fjalën i gjymert, apo e gjymert. Në fakt, kjo është një fjalë shqipe, sinonim i fjalëve zemërgjer edhe bujar, por të shohim se sa e njohin qytetarët e Kuksit këtë fjalë. Gjymert kështu që nuk dhime t'je. Nuk dhime? Po. Gjymert e përdorim fjallin. Qa? Gjymert është një tip që jep, nuk e ka problem për të dhanë. Gjymert, që kom ljuhë në jashtë të lasë? Ja, se di. Zemër piqa? Ja. E zemër gjërësi? Po? Si thoni jo? Zemër gjanë, thona na, zemër gjanë. Qka do të thot i gjymert? Gjymert të t'japsh, kur ke lek me dhe në tjerëve, kash. Të bësh një ndërë edhe njëri gjymert për herë. I t'il, është e problemi gjymert të lejkut. Përdoret, përdoret, edhe kur pini kafe me tjetërin, që pi kafe, edhe pagu njëre e dy obres a gjymert në shkyt. Kur i bëni njëre e dytën a gjymert. Kja... Kuksion janë shumë gjymerta. Them me sinceritet në përgjësi, se pyllë pa derra s'ka, njerëzimi kështu e ka. Gjymert e në kuptojnë fjallën e fjallën matë mirë të Allahot. Gjymert do thot, mendoj që mund t'jese nga turqishtja, njëri i mirë që bënë ndimon të tjertë. Gjymert. A përdoret në Kuks? Pa tjetër, pa, në veri përdoret shumë, në veri, në ju, Shqipërisja, në veri, pa. A e dini që ka do të thot i gjymert? Jo. Kështu, zemër gjerë.